Mërtiri, po fakti që ka pasur edhe disa përplasje të paktën në dy raste, që protestuesit kanë vendosur të zbresin edhe më pranë, po e quaj, duke shkuar përpara parlamentit, simbolika e hedhjes së vezëve kundrejt deputetëve, apo qoftë edhe makinave të tyre, thirrje të drejtuar ligjvënësve se ata nuk i përfaqësojnë më. Si e shikon këtë klim? Hedhja e vezëve është një gjë, unë nuk jam shumë dakord me këto, nuk ka nevojë as për vezë, sepse themi vetë protesta është themi goditja më therrse që i bëhet se politikë, kështu që nuk ka nevojë, ata janë të fllihur dhe kështu, domethënë, me kaq sa është bërë. Megjithatë, unë nuk e shoh si dhunë atë që është bërë aty dhe është e turpshme për këtë vend, i cili përgjigjet me kaq gërsi një qytetarie kaq të respektuar, kaq të vlerësuar. Patjetër pastaj, sigurisht që ky parlament nuk na përfaqëson, kjo nuk është thënë tashmë nga protesta. Është thënë e rithënë nga shumë njerëz të cilët sigurisht që nuk ndjejnë përfaqësueshmëri tek ata individ që janë aty, shumica të cilëve janë ignorant, një pjesë janë hysmeqar. Po në këtë analizë e kemi bërë, zotë Mërtiri, nëse u kujtohet këtë analizë e kemi bërë që pasi përfunduan zgjedhjet e dolën emrat se cilët do të ishin deputetët e kësaj legjislature. Shikoni, këtë e provon vetë mënyra si sillen ata. Një pjesë më fshehin kokën sepse e kuptojnë që nuk mund të përballen dot moralisht me protestën, kurse një pjesë tjetër sulmojnë me paturpsi protestën duke treguar nivelin e lartë dhe të frikshëm të servilizmit që kanë. Pra njerëz të cilët për llogari të shefit arrin dhe futen në betejë me qytetarët e ndershëm të vendit, me terma nga më absurde, me gjuhë të ndyrë, me gjuhë fyresh, me gjuhë konspirative, tregon nivelin e lartë të servilizmit që ushqen kjo politikë. Dhe zaten një politikë ku sundon fryma e njishit, ku sundon autoriteti i njishit, pra një politikë autoritariste, autokratike, një politikë e cila flas edhe për PD-n dhe për PS-n, në të cilën sundon kulti i individit, ku lideri është i paprekshëm, i pagabueshëm, lideri vetëm adhurohet. Sigurisht që do prodhoj pastaj individ tjerë të cilët janë thjesht satelit të shefit dhe mbi gjitha janë servil. Servilizmi është mekanizmi për të bërë karrierë sot në politikën shqiptare. Dhe kjo duhet të zhduket, kjo duhet të shkatërrohet, sepse kjo ka sjellë vendin në këtë situatë ku kemi vetëm Ramën e Berishën dhe të gjithë tjerët që janë poshtë tyre janë figura të papëlqyera, të pa mundshme për të qenë lider, që nuk kanë karizëm, që nuk kanë